Si keni filluar që të merreni me muzikën? Unë kam filluar një moshë shumë të vogël, në fakt, duke qenë se në familjen time jam rritur me një dashuri shumë të madhe për artin. Në fillimet e mia mbaj mend që pasioni im më i madh ishte të kërceja dhe doja të bëhesha balerin klasike. Dhe rastësisht në një moment në shkollë, në aktivitetet shkollore që bëheshin për të zëvendësuar një mikeshën time, mësuesja ime më fut të këndoj dhe kënga ime e parë në klasë 4 ishte I Will Always Love You të Whitney Houston. Dhe që aty filloi rrugtimi im, por me shkputje, sepse duke qenë aty shumë e ndrojtur, frikë për të marrë pjesë në aktivitetet siç ishin festivalet e fëmijëve ku shkoja deri një fazë caktuar pastaj tërhiqesha. Dhe më pas erdhën ethet. Nga ai moment unë këndoj dhe nuk besoj se do shkëputem nga ky pasion kaq i madh që kam. Ju keni marruar për muzikë apo jo? Jo, unë kam marruar tjetër deg në fakt, për shkencat sociale. Jam diplomuar dhe në master për gender, drejta gjinore. Kështu që kam një drejtim tjetër. Edhe kjo është një nga pasionet e mia, që të dyja kanë të bëjnë me komunikimin, dëshirën për të transmetuar, për të dhënë, për të marrë me njerëzit. Kështu që besoj që alternohen mirë me njëra tjetrën. Rozela, ju kemi parë kohët e fundit në një aktivitet shumë të bukur, mjaft të ndjekur, te këngët e shekullit. Çfarë fituat nga ky lloj aktiviteti në drejtim të përvojës suaj? Për mua ishte privilegj, ishte një kënaqësi që isha pjesë e atij spektakli të jashtëzakonshëm, e privilegjuar sepse isha rrethuar nga artistë që kanë mbi 20 vjet eksperiencë në skenë. Dhe un jam një vajzë e re e cila që e vogël i kam ndjekur dhe thjesht pranë atyre artistëve më beso që është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Kjo eksperiencë më bëri ose nxori në pak një anë tjetër që është kënduarit në një zhanër tjetër ku njerëzit nuk ishin mësuar të më shihnin. Në fillim e kisha me shumë përgjegjësi dhe me pak frikë sepse si do dilte, si do dukesha, do pranohej. Besoj që kjo ka zgjeruar dimensionin e publikut, nëse deri para 4 muajsh ndiqesha nga një mosh rreth 20-30 vjeç, sot besoj që të gjithë më ndjekin sepse edhe kënga popullore është përfshin shumë breza, po më tepër ndoshta një brez tjetër të prindëve të mi, apo kjo më ndihmoi jashtëzakonisht shumë për të shpalosur që unë mund të këndoj edhe këngë popullore, sigurisht janë përshtatur. Jam munduar, jo vetëm unë, por edhe organizatorët përshtasnim këngë që të ishin brenda natyrës sime vokale. Edhe pastaj fati im që jam shkodranë dhe duke u rritur me atë muzikë të mrekullueshme, me atë traditë që ka qyteti im, sigurisht ishte një këtu tek unë dhe erdhi shumë natyrshëm pa u imponuar shumë. Ju pëlqen të këndoni vetëm këngët shkodrane apo dhe këngë të trevave të tjera? Ju pëlqen të këndoj këngë të gjithë trevave dhe unë pothuaj se i kam prekur paka shumë jugun, Shqipërinë e mesme, por besoj që fle më mirë tek këngët e qytetit tim, këngët shkodrane. Çfarë është Shkodra për ju? Unë ndjej për qytetin tim, mbar tek unë shumë emocionalitet, melodicitet, vlera, shumë dashuri. Kam kalu vitet më të bukura, kam marrë shumë dhe mbi të gjitha faktit qenërit shkodrane më ka bërë dhe shumë të dashur edhe për njerëzit, sepse kur kam marrë në Tiranë kam kuptu nga shumë njerëz, sidomos të fakultet që kisha nga gjithë treva, që e pëlqenin gjuhën, ëmbëlsinë, dialektin tonë. Pra janë një kompleks gjërash që më bëjnë të ndihem krenare që kur them se jam shkodrane. Po, ne po e bëjmë të intervistë, Rozela, për shqiptarët që jetojnë në Kanada. Do të desha të di edhe në emër të tyre, si po e përjetoni vajtjen në Kanada? Të them drejtën që në momentin e parë që mu bë ftesa, e më erdhi shumë mirë. Unë nga i mati cili ka qenë
për një periudhë të konsiderueshme atje, miqtë e tij që i kam takuar, shumë miqtë të mi, shok që kam pas në klasë në fillore janë atje dhe i madh më ka folur aq shumë për Kanadën, mrekullinë e atij vendi, po gjithashtu edhe për shqiptarët që janë atje. Dhe për shumë shqiptarë të cilët më kanë ndjekur, më kanë shkruar nëpërmjet rrjeteve sociale të ndryshme. E përjetova me shumë kënaqësi dhe të them drejtë mezi po pres të shkoj. Kështu që edhe uroj që të dali mirë dhe ato të kënaqen me prezantimin tim të këngëve, takimin, të gjithë. Për shërbime catering, torta dhe ëmbëlsira të shumë llojshme dhe për çdo rast, European Patisserie është zgjedhja më e mirë. Traditë, cilësi dhe shërbim. Në vazhdim janë hollësirat mbi koncertin tradicional të pasqyrës shqiptare dhe nga unë paçi një pasdite sa më të këndshme. Miropafshim të shtunën ardhshme në të njëjtën orë. Një ngjarje madhe artistike po afron, koncerti tradicional i pasqyrës shqiptare, me të ftuar artistë shquar të skenës dhe ekranit. Një trio humoristësh ndër më të mirët e Shqipërisë, Muarem Hoxha dhe Roland Koça të humorit dursak, si dhe mjeshtria e madhe e skenës, Zyliha Miloti e humorit shkodran, pjesët më të bukura të repertorit të tyre më të ri dhe ati klasik. Por nuk mbaron me kaq. Këngët e shekullit, spektakli më i suksesshëm në Shqipëri, vjen në Toronto përmes zërit të mrekullueshëm të këngëtares shkodrane Rozela Gjulbegu. Telefononi për bileta në njërin nga numrat që shfaqet në ekran ose vizitoni faqen tonë në internet për të prenotuar online. Koncerti tradicional i pasqyrës shqiptare, nostalgji, ngrohtësi, gëzim përmes këngës dhe humorit. Rozela Gjulbegu, Zyliha Miloti, Muarem Hoxha dhe Roland Koça në Toronto më 23 prill. Pasqyra shqiptare falenderon Ardian dhe Renata Bulin, dy sponsorët e përgjithshëm për mbështetjen që dhanë në realizimin e këtij emisioni.